Si në çdo neshe, unë i përgatis neshet në varësi që ndërtimit të lojës tonë. Pra, ne kemi lojën tonë që duhet të ndërtojmë në të ardhmen dhe ta përmirësojmë të gjë. Por, duke përdorur lojën tonë, shikojmë dhe defektet e kundërshtarëve, ku mund t'i godasim dhe pikat e forta të këtyre. Pra, sot pati disa përplasje në këto probleme taktike të lojës, ku skuadra kundërshtare na vuri dhe në vështirësi në momentet caktuar, pra ato që kishin parashikuar që ka lojtar të shpejtë që mund ta vënë në vështirësi, ndodhen, por skuadra u përgjigj shumë mirë që i rikuperoi këto topa tumur. Ndoshta numri i lojtarëve ndikon në mbrojtjen e lojës, por lojtarët e skuadrës që ngelen me 10 lojtarë japin të gjithë nga 10% më shumë dhe sfumojnë këto lojtarë. Pra, kurse skuadrat që gjendet në superioritet numerik e ul 10% vigjilencën e saj, gjë që te skuadra jo nuk ndodhi dhe ndeshja shkoi aty ku duash. Unë personalisht i kam premtuar presidentes Max objektivin kryesor që unë të jap maksimumin me gjithë energjitë e mia ta vënë në dispozicion klubit dhe skuadrës. Por Tirana ka objektiv vetëm titullin, nuk ka objektiv tjetër. Për këtë unë jam i qartë.